Cilët janë zotrinë që erdhën? E ke fjalën për Kthupin, për Alibeajn, për këtë tjetër? Po, Libeajn. Kush? Indrit Sefa? Jo, s'është Indrit Sefa. Sefa ka kalu te PD-ja. Roland Beko, jo, s'ka kalu. Roland Beko është PD-ja vet. Roland Beko, Gjergj Hani. Këta janë personat që kanë kërkuar të krijojnë një parti, e partia e Idea Demokratike Euroatlantike. Ata që jashtë Bashës. Ata që humën vulën, u vodhën iden. Si e vodhën iden? Po vodhën iden, sepse ne kemi krijuar harkun euroatlantik tu e 5-6 muaj. Kemi mbledhur dy herë gjithsej. Kemi dy herë gjithsej. Kemi thirrur 21 parti politike herën e parë, 24 parti politike herën e dytë. Dhe ne kërkuam, njërë nga ata që kërkuesit isha unë në Partinë Demokratike, që jemi demokratët euroatlantik për të respektuar vendimet e gjykatës pavarësisht se ne do të ankimojmë, dhe kryum harkun euroatlantik. Dhe tani, thirrëm dhe këshillin kombëtar, bëm dhe rezolutën. Pra, Lulizim Basha do të krijojë një forcë politike që do të quhet... Jo një forcë politike. Po çfarë? Një formacion politik të përbashkët të disa partive politike. Po, po duhet këtë një parti Basha ishta formojë këtë. Harku, jo, jo, në betë ashtu. Ska nevojë, hësi është? Si që beri isha me Zotin Meta. Me Shtëpinë e Lirisë. Me Shtëpinë e Lirisë. Okej. Ne kemi disa parti parlamentare dhe jo parlamentare, të cilet janë rreshtuar kundër tre këndshit të Bermudës. Qartë. Të cilet dështuan reformën zgjedhore. Që do të thotë, më fal Haklaj, edhe në këtë rast, Basha në 2025 shkon me harkun euroatlantik, kur përzihet flas. Po, në harkun euroatlantik me siglën tonë, nëse gjyqi është vendosur. Nëse, më fal, dhe nëse shkohet me harkun euroatlantik dhe Basha nuk ka një emër partije të vetën, do zgjidhet dikush nga kryetarët e partive që kanë një parti zyrtare për të firmosur si kryetar i koalicionit, siç ishte Meta tek Shtëpia e Lirisë. Kemi shkuar ende në atë etapë. Thjeshtoj që të kuptohet. Jo, thjeshtoj shumë. Jo, s'ka shumë kohë për shkuar shumë larg. S'kemi shkuar shumë kohë, s'kemi shkuar ende atje. Hap pas hapi. Ne tani jemi demokratët euroatlantik, që kemi disa deputet. Por jo parti, lëvizje. Lëvizje pra, nuk kemi themeluar parti, partia themelohet gjykatë. Dakor, dakor. Kemi thirrur harkun euroatlantik. Harku euroatlantik ka mbështetur platformën e demokratëve euroatlantik të kryesuar nga Zoti Basha, të cilët kanë qenë konsistent e persistent dhe kanë qenë të vendosur për kthimin e institucioneve të votës lirë, Shqipëria në zonë zgjedhore, votimi i diasporës, votim elektronik dhe mbështetje pa ekuivoke SPAK-ut dhe partneritet me të lutem, mos më bëj programin, po më sqaro pak çfarë po ndodh me këto dy. Pra, Basha është duke krijuar një lëvizje me 24 parti të tjera, por pa themeluar vetë një parti. Deri tani. Ndërkohë, Alibeaj, Kthupi dhe të tjerët po formojnë një parti që quhet Idea Demokratike Euroatlantike. Idea Demokratike Euroatlantike, IDE. Kjo është IDE, kjo është... Qfarë ndodhi me Zbashës dhe Alibeaj të lutem? Edhe njëherë. Kjo është e deklamuar, e shpalur në për studiët televizive. Qarto, qarto. Ne si kemi të para koma, i kemi dëgjuar zotrit, që ende pa dalë vendimi gjykatës apelit, ende pa i shpiguar demokratëve qfarë kanë ndodhur me gjyqin, gjituën, të thonë, kemi një partitë... Shumë njërë përveç me rishës, ka njërë Migdali Bejën, e kuptuam këto. Tani, Haklaj, më thuaj pak qëfar ndodhi brënda, sepse këto që ndodhi një ashtë edhim, qëfar ndodhi brënda me Zbashës Zali Bejën. Po pit njërë që ka qenë i vendosur në ide të ti, dhe ka prevaluar kjo ide në Këshillin Kombëtar në mënyrë dërmuese. 195 vota është votuar rezoluta, pra rekurs shterus në të gjitha institucionet që nga gjykata e lartë gjerë në Strasburg. Këtë e kuptuam. Padi penal. Edhe një. Po ta shpjegoj pra. O më nuk më duhet kjo fare, këtë i dim. Më thuaj ato që s'dim. Ankimim të inspektori i përgjithshëm i drejtësisë. Padi penale në SPAK, në prokurori dhe sqarimet e vërtetë. Jo, nuk i dim to. Po i dim. Po më thuaj çfarë ndodhi që ky grup me nkryer Alibeaj nuk shkuput nga grupi tjetër me nkryer Lulizim Basha. Po do ta shohim çfarë ndodhi. Ma thuj Shqip, që ndodhi? Kë grup, unë kam qenë kategorik i prerë. Sot, Sali Berisha kërkonte të mos bëjmë rekurs, të krijojmë një parti tre në gjykat, dhe të shkojnë deputetet një nga një tek Sali Berisha. O, ku përplasë Shqip, Haklaj? Shënë përplasë farë, më që ndodhi pra? Shënë përplasë farë, më që ndodhi Alibeaj nga Basha? Ta shpegova pra. Jo, s'kuptova që nga kjo shpegova. U dhe hoqi grupin e juristëve për betejën ligjore me vulën, dhe kërëj një parti tre. A, që do të thot Basha akuzon Alibeajn për humbjen e vullit. Burimi jemi, më dëgjon tani. Basha nuk akuzoj Alibeajn, po flasun një Basha, thash. E kuptoj pra, po, dersa është bërë ndarja, është e qartë që ka akuzuar Alibeajn. Zëtëria shkojt një partire, pra, humbi vullin, e kam burimin, mori një dhe
ndërse ka krijuar partit. Të shohim, e kemi dëgjuar në televizion. Dhe çfarë ka ndodhur? Kanë kërkuar drejtim partie me kolegialitet. Kjo praktikë është përdorur në emergjencat gjatë kohës së pushtimit fashist, është përdorur pas titës drejtimi i Jugosllavisë me kolegialitet, është përdorur pas humbjes partisë së Sarkozisë në Francë, drejtimi kolegial e ka dështuar akoma më keq. Pra kjo ishte një kërkesë e tyre për të krijuar një parti me drejtim kolegial. Pa treguar herë çfarë ka ndodhur, pa pritur që të zbardhë vendimi i gjykatës apelit, pa u shpjeguar demokratëve të Shqipërisë se çfarë ka ndodhur me vulën, si është manipuluar 11 dhjetori, si ka manipuluar Zhukri, si janë manipuluar vendimi i tre gjyqtarëve, pa pritur të shpjegojmë demokratëve çfarë ka ndodhur në realitet. Lutrit dolën dhe kanë dalë me këtë idenë që do bëjmë një parti të re. E kam burimin, të lutem. Haklajt, flasi dhe pak gjenë zburimit, lutem. Po gjenë zburimit tiki, se nuk jenë të prema unë. U shkëput. Po mi pra dhe akor, kam tre erë që them të lutem, të flasi pak gjenë zburimit. Po shkëput. Burimit, lutem. Nuk e disa ke gjuar haklajt, ndërri tani një gjë është e qartë, që edhe të këtësopza, më të gjonë. Edhe të kësopëza e shkëputur nga partia demokratike, duke që kemi një ndarje tjetër. Pra, Enkeleda Libeaj dhe disa të tjerë që janë kryesisht juristët, e PD-s po kryo një forcë të re politike, ndërko që Lulzim Basha është duke kryuar një lëvizje koalicionit të re politike që është hargu Euro-Atlantik. Në gjykimin të në tjëndarje Bashës me Alibeajn, qëfar është? Lëdi, a dhe gjohë? Po, gjohë shumë. Po. Është diçka pritshme, sepse sikur Basha dhe Hate, që një ka patur shpesh në premisione, e kishin kaq shumë të sigurt, kaq shumë të sigurt që Berisha nga të që kanë një kape, të kokë, ka me non grata dhe me jo vullën, zdo bërë e kupa që ka një një shumë, Burimi, mundohë mos lëvizësh sepse të bënë oscilacione zëri. Mundohë mos lëvizësh. E di që e ke tempa të, po mundohë mos lëvizësh. Basha e që një sigur, momenti që vula nuk është më, kjo parti është i kudo dhe përdim që ndosë. Kora ditë ku është supa, ku ka supë shkonë, i pari që trastoj Bashën, që e Kreshniku, Çolaku. A i kështin që laku që e vinë të, si punë e Bashës, limitin të klongrata, nuk bëhemi kurve në klongrata, sa herë nuk të limitë, nuk e i historën, nuk e shkendari e mëse normale. Problemi Bashës është se ndodhë në një qarkë, në një kurë të dyfishtë, jo për e të shkupinë, por Basha ishte e që në stekë në shkendari, ishte i vetëmi në klasën politikë, është i pari i vetëmi, që kështë dalë me tezën, që unë Lulzim Basha dhe partia ime demokratike, ase këtë që vullë, nuk në vendime e lecis. Lecia të Basha është e shenjtë, ato nuk diskutohen. Në të që në diskutohen e përëtër. Kësaj, në që kërëmane vullëm, dhe hakle e thadëne, ta ne përvullën e përshatë të që këtë një bërë të këtë dhe cia është po kreci, dhe në gjithë, dhe një Basha rane dhe batak bingë të tjera, që drecija është gjithmonë e mirë për tjerës, po kërë dhe pika që janë konë të ndër, është e palishme. Unë, zotëri, nuk rash në atë batak, unë sola prova dhe argumente. Ujdia e Salibrishës me Edi Ramën, që ujdia e Salibrishës me Edi Ramën që i vazhdojnë me dështimin e reformës zjedhore, me Komisionin Gjafa për kontrolin e reformës në drejtësi, me amnistin penale, me shpëtimin e mandatit të Salibrishës, dhe me përpjekin për të ndjerë të lirë Salibrishën, e për të bërë ortak me Edi Ramën për shkak se dhatë e kanë thirë në spak, e për të jamë shumë shpakut. Kjo është e vërteta, kjo është e vërteta, zëtëri. Dhe, aty në i duhet qisë sërbratis, po kjo është e vërteta, zëtëri. Pra, unë sola fakte, dhe këto fakte janë pakun nështushme. Po të pakun nështushme. Dhe, zëtëri, gjykata e... Po, jepi mundësin të të kundrështoj, se ti thonë pra kundrështoj, jepi mundësin të të kundrështoj. Po, pra, kjo të ndodhin të gjithë, zëtë i Burimi. Do të ndodhin të gjithë, pra. A pati një përpjekje, kryetarja parlamentit tha, nuk i diqet mandati Salibrishës, nuk beri interpretimi kushtetues si në rasin Ametajt, beri majti qëndrim të dyfirës. Pra, kryetarja parlamentit nuk është, zëtëri, nuk ka të drejten të quj të humur apo të pahumur mandatin. Ta gjem pak se, nga qenë në distancë, po. Pra, këtën dokumente, këto janë fakte dhe prova të pakundështushme.